Për vizitën e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Angli, un kam në lidhje të drejtpërdrejtë në këto momente gazetari Martin Kiri. Martin, përshëndetje. Përshëndetje. Në këto momente që flasim bashkë, në cilën pjesë të vizitës është kryeministri? Ku ndodhet nga informacionet që ke? Po, me informacionet që kam, nuk është takuar akoma me kryeministrin britanik zoti Sunak, por që ka do të zhvillojë ndërkohë takime me kryetar apo me spikerin e parlamentit, gjithashtu edhe me ministra të tjerë, siç është ai ministri i jashtëm apo dhe ministri e emigracionit. Ndërkohë zoti Rama për sot në mëngjes ka pasur edhe një ka dhënë një intervistë për BBC Radio 4, që është Radio 4 pra BBC-së, ku intervista e tij është pasqyruar në disa media të Britanisë së Madhe, gjëra të më prestigjioze. Mirë, përsa i përket opinionit dhe perceptimit të britanikëve për shqiptarët, deri diku jemi në djeni edhe këtu marrë shkas edhe nga mediat britanike se çfarë kanë shkruar për shqiptarët. Por si po pare, le themi si po komentohet vizita e një kryeministri shqiptar në këto momente? Shiko, ishte në fakt një pjesë më e madhe e shqiptarëve në anë normalisht ishte pas me dieni që do ketë një vizitë të tillë në Britani e Madhe, por që në anën shqiptare është pritur mirë, sepse siç e dim ka edhe një rrisi, pasi gjatë në 30 vite të tradicion nuk ka pasur një kryeminist shqiptar që ka ardhur në Britani e Madhe për të me festën e një kryeministri, por megjithatë përshmëritë janë mbase deri diku ose shkaqet për çfarë kryeministri shqiptar është thirrur në Britani e Madhe janë si thua është ditur tashmë, pasi kryesoria është ajo që ka të bëjë me emigracionin e palishëm nga ana shqiptarëve dhe siç e dimë dhe jemi në ditë të retorikës së përdorur nga Britania e Madhe për sa i përket emigracionit shqiptar të palishëm në Britaninë e Madhe dhe normalisht e po mediat Martin, mediat kryesisht si po e përcjellin mediat. Drama. Dhe kjo do të jetë kryesisht në fokus, por ajo që presi shqiptarët është që për te kësajt ketë të diçka tjetër më tej që do të thotë të ketë dhe një farë diçka që do të marrë Shqipëria në këmbim të marrëveshjes që Shqipëria ka bërë Britaninë e Madhe në 10 orë të vitit kaluar për jetësimin e refugjatëve apo të asnjëkuesve që shkojnë në të paligjshme në Britaninë e Madhe. Po, përsa i përket medjave, jo vetëm për vizitën e kryeministrit shqiptar, por edhe për pritshmërit nga takimi me Rishi Sunak. Pra çfarë pritet nga ky takim? Shpresohet që të jepet fund në një farë mënyrë apo zgjidhje emigrimit ilegal të shqiptarëve në Britaninë e Madhe? Ka shpresë për një zgjidhje? Po, ajo që pritet nga media dhe nga opinioni që është që si situa është të finalizohet, si situa është dhe të jepet fund, jo vetëm retorikës për emigrimin e dy qeverive, por edhe që Shqipëria të mos jetë në fokusin e media apo në fokusin e lajmeve për krimin qoftë për emigracionin e palishëm dhe kjo do të ishte një uri mirë për shqiptarët sepse siç e ka thënë edhe vetë kryeministri sot në intervistë që pati në BBC po që ka pasur që ka thënë më përpara është ai etiketimi i shqiptar që është bërë shqiptarëve pikërisht për gjuhën e përdorur nga disa eksponentë lartë të qeverisë britanike dhe në këtë kontekst shpresohet që të jepet fund jo vetëm retorikës por edhe të ketë disa rezultate pra të që të sjell që të minimizoj numrin e atyre që do tentojnë të marrë një rrugë të rëzishme si që është ajo e gomonë dhe kjo është dhe qëllimi i qeverisë britanike dhe që ka përdorë dhe në projektin e kuri që ka kur ka e ka shpallur në parlament që ka përdorë marrëveshjen me Shqipërinë si diçka të frutshme dhe që tu është në interes të qeverisë britanike që ajo marrëveshje e bërë me Shqipërinë të japin frutë të veta në mënyrë që vetë politika e Britanisë madhe të ketë një situatë të ketë një rezultat pozitiv nga ajo marrëveshje dhe spasoj të bëjë të mundur dhe implementimin e projektit të paraqitur në 7 mars të këtij viti. Vazhdon retorika diskriminuese ndaj shqiptarëve Martin apo ka një zbehje? Tani duhet jemi shumë sinqert, unë nuk kam shumë raste për të thënë që ka ekzistuar apo që vazhdon akoma, por që ka ekzistuar sa të pak, por a
ashtu fillon, si thua, fillon në dozat e vogla dhe pastaj doza shtohen nëse nuk do të ketë një mbarim apo se një fund të kësaj retorike. Dhe duhet pas parasysh se fundi i kësaj retorike bëhet pra dhe arrihet nëpërmes marrëveshjeve të tilla siç ka bërë Shqipëria me Britaninë e Madhe, takimi i sotëm do të jetë në funksion të kësaj, por edhe vetësia e shqiptarëve do të jetë në funksion të reduktimit të asaj retorike. Nuk është në shkallat alarmuese, këtë jam garantojun, jo vetëm nga eksperjenca ime, por edhe nga gjithçfarë tjetër thuhet, jo vetëm me media, por edhe në rrugë apo në punë, por që ka pasur një, si thua, një impakt retorika që është përdorur kryesisht nga ministrja e brendshme së Venezuelës praktikisht, ka pasur dhe është reflektuar pra që tek veçimi i shqiptarëve si shpeshek si të paligjshëm apo si kriminal dhe kjo nuk është absolutisht e dobishme dhe vetë kryeministri shqiptar ka thënë që etiketimi apo etiketimi i krimit me një etni është në vetvete një krim dhe kjo është e patolerueshme për shpresojmë që deklaratat e tilla të mos i dëgjohen më tarë. Edhe një detaj, diçka tjetër, nuk e di nëse e përmendë Martin, është takuar apo është në program në agenda takohet kryeministri Rama me sekretaren e brendshme britanike? Besoj që do ketë dhe një takim në vetë se besoj që do ketë një takim mes ministrës së brendshme të Britanisë, pra dhe kryeministrit dhe delegacionit të cilin e shoqëron kryeministrin Rama. Por agenda e kryeministrit Rama është shumë e ngjeshur, por besoj që kjo do të jetë ndër prioritetet përveç normalisht takimi me kryeministrin Sunak dhe kjo do të jetë përballja e tij e parë në fakt me të dy, por edhe me kryeministrin edhe me Suela Braverman, kryeministrin e brendshme, por që në fakt tonet i kryeministrit Rama të drejt kryeministrit Sunak gjatë intervistës sonë në BBC kanë qenë të ulta, pra ai ka çmuar mënyrën se si kryeministri ka reaguar nëpërmes telefonatës që kanë pasur në dhjetor, pra dhe për marrëveshjen gjithashtu zyra e shtypit apo zyra e kryeministrit britanik Fani ka që është kontaktuar sot për deklaratat e Ramës gjatë intervistës ka thënë që ka lënë të kuptojë që kryeministri Sunak nuk ka qenë i njëjtës linje apo situar nuk ka përdorur të njëjtën retorikë me ministrin e brendshme, por që ka thënë do vazhdoj që të tregoj fakte mbi shqiptarët po të pasuara me fakte, pra që të flasë akoma për shqiptarët apo me migrantë shqiptarë, por të pasuara mbi fakte dhe do thonë atë çfarë është e drejtë dhe nuk cenon edhe dinjitetin e tyre, pra që dhe thjesht këto lënë të kuptojnë që kryeministri Sunak do të reagojnë në mënyra të ndryshme apo në mënyrë të ndryshme në sa që ka reaguar ministrja e brendshme. Martin, falenderoj shumë për intervistën, për informacionet që na përcollet drejt për drejt nga Londra lidhur me vizitën e kryeministrit shqiptar Edi Rama atje. Faleminderit.